Today we had a meeting with the mayor focusing on the points that GIZ and the program Migration for Development. E patëm një takim sot në bashki dhe diskutuam në lidhje me bashkëpunimin midis projektit ton Migracioni për Zhvillim dhe kërkesat e bashkisë së Shkodrës. Takimi I cili pastaj u pasua me një vizitë në qendrën e shërbimeve komunitare numër 5. Ku pam nga afër u njohëm me punën që bëhet aty, ndërkohë tani jemi duke bërë një seminar, një workshop në lidhje me shërbimin, në lidhje me shëndetin mendor, sidomos të të kthyerve nga migrimi. Programi Migracioni për Zhvillim implementohet nga GIZ-ja në Shqipëri, Shoqata Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar, dhe financohet nga Qeveria Gjermane, Ministria Federale për Bashkëpunimin Ekonomik, dhe ne targetojmë sidomos reintegrimin e të kthyerve nga migrimi në tregun e punës dhe bashkëpunojmë ngushtësisht me një sër organizata të shoqërisë civile. Shëndeti mentor është mjaft I rëndësishëm në procesin e reintegrimit të kthyerve në shoqëri dhe duke qenë shumë I rëndësishëm në këtë proces, ne mendojmë që kjo është një temë e cila duhet të adresohet si nga pushteti lokal ashtu dhe nga organizatat e shoqërisë civile me të cilat ne punojmë së bashku. Kjo është arsye që ne po e trajtojmë këtë temë në mënyrë të veçantë në këtë workshop që po organizohet sot për të mbështetur më tej pastaj jo vetëm infrastrukturën lokale, pra institucionet lokale të Bashkisë së Shkodrës, por edhe NGO-t me cilat ne bashkunojmë së bashku.